përshëndetje dhe mirë se po takohemi edhe sot në studion e Gloret. Si fillim shfrytëzoj rastin që t'ju uroj të gjithë mësimdhënësit kudo që janë gëzuar festën e mësuesit 7 marsin. E në një ditë të tillë padyshim se nuk mund të flasim diçka tjetër përveç se arsimit. Me mua në studio veterani arsimit Alisa e Zeynullahu. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Faleminderit, mirë se ju gjej dhe respekt. Respekti gjithashtu indersial për mësimdhënës të cilët kanë një karrierë shumë të gjatë, po edhe ata që ndoshta në fillimet e tyre. Ti ke punu para shumë vitesh dhe ke një gamë karriere shumë të gjerë. Ke punu për vite të tëra. Tregona pak, kur ke fillu në atë kohë, cilat vite kanë qenë edhe ku ja nise në fillim, në cilën shkollë fillove karrierën tënde si mësimdhënës? Natyrisht se fati em ka qenë, kom fillu qysh herët në moshën 21 vjeqare, do të thotë në vitet 1970, kom fillu, kom startu për herë të parë të punoj në arsim. Atëherë ishte pa ta mbaru shkollën e mesme në Gjilan, edhe vazhdova studimet në Shkup në Akademin Pedagogjike, grupi fizik-kimi, do të thotë mësimi ishte i organizuar në mësim lëndor dhe klasor, do të thotë shkolla ishte organizuar 4 plus 4, do të thotë mësimi 4 lëndor ishte mësim prej klasës 5, 6, 7 dhe 8, unë e po ta fatit të mbaroj Akademin Pedagogjike Fizik-Kimi, kështu që mbarova Akademin dhe për një herë fillova me punu lëndën e fizikës me në shkollë me nxënëse. Edhe sigurisht që aso ku e ka qenë një sistem ndryshe dhe ju është shpjeguar tjera mësime ndoshta krasu me këtë kohë. Po, sigurisht edhe atëherë ka qenë planet që i ka referu Ministria e Arsimit, kuptohet edhe atëherë që ato lëndë kemi njësit pësimurin planifiku qysh si pas Ministrisë e Arsimit atëhershme i kemi zhvillu në atë formë që në kanë preferuën, që janë dashtëmi në bazë të plan programeve të atërshme. Në kordim, ne më kuptohet me pedagog të shkollav që kanë qenë në atë kohë. Po, që shka qenë interesimin atë kohë në zënzve dhe oraret? Si ka qenë orari, sa ka qenë një orë mësimore? Po, ora, si zakonisht, ka qenë 25 minuta, interesimin ka qenë shumë i madhë, atëre nuk janë konë këto, si kërësot të azami këto portalet ose rjetët sociale, nuk ka pas mjetë e konkretizimi, si kërësot, atëre ka qenë diçka pak më ndryshe, mirë po kanë majtë shenime, kanë pas orë ma tepër, kanë pas angazhime pak ma shumë, kështu në formë të ushtrime, në formë që ashtu që shkemi mujtë, edhe entuziasmi ka qenë shumë ma i madhë, angazhimi ka qenë shumë ma tepër, edhe normal është më rinjë suksesi aqë sa është më rinjë. Sot, kohën e sotit, pishohën e mesat edhe nipat e me, këtë diçka forma tjera, nështë suksesi nuk është i atërit, po me gjithate kanë mundësi shumë ma tepër në krasi me mundësi që ipën me zhvillimin e teknologjisë që është sot. Do thotë me sa pe kuptoj, kur te e bën këtë krasimin edhe në basë të mbesave, nipave, kur isha se që kam sojnë, po thotë që tash nuk është suksesi si kur ka qenë atëherë, edhe pse sistemi arsimimi ndoshta është dukë shumë i mirë. Po, shikoni, atëherë, sidomos prej 70-tav, deri të 10-tav, mendoj ka qenë një iluzim i madh, ka qenë një vullnet i madh, ka qenë një dëshirë e madhe për arsim. Si kur se ka qenë një bom i madh, një dashurie madhe për arsim, sidomos të populli jonë shqiptar, ka qenë një demografie madhe, jënë hapë shumë shkolla, kanë pas dëshirë gjithë njerëzit më shkollu, se edhe një zhvillim ekonomik është hetu për herë të parë, aja ekonomika kërku kuadra, edhe sa do pak jënë hapë shkolla zanatit, shkolla profesionale, që i kanë kërku kuadra, e normal njerëzit kanë shfaqë interesim, nuk e qenë atër diaspora në këtë formë, si kurse sot që është villu, për shembol, me shku jashtë me përnu, atër kryesisht njerëzit i në orientu në qatë ekonomi,
për herë të parë atër kanë fillu njerëzit në mënyrë bak ma masovike, më inkuadru në për ekonomit vendore, qoftë në përbuqësi, qoftë ndërtimtari, qoftë në administratë shtetërore, kanë fillu njerëzit, sidomos kombi jonë më inkuadru në atë administratë që kanë, në atë ekonomi, sa do e vogël që ka qenë, mi shiju sa do pak ato mundësit që jënë dhonë prej pushtetit atëhershëm më punësu. Kështu që është një nevoje madhe për kuadra, ka qenë një kërkes shumë e madhe, edhe njerëz dhe kanë pasë se pa shkollë nuk mund të punësovën. Edhe kështu që kanë fillu të gjithë pa pengesa, nuk është pengu shkollimi. Edhe pse mundësit kënë kënë të limitume, se kuptohet edhe atëherë ka qenë vështërsit ekonomike për më shkollu njerëzit është dashtë me pas mjetë e materiale e kështu me radhë. Pikrisht edhe për këto dishta me thonë që ndonë se interesimit lartë që po e përmend që ka pas për shkollem në atë ku, sigurisht nuk e kam pas fatin se cilit shkolluat. Edhe ju keni studiu dhe thotë për qenë mësim dhenës për lëndën fizikimi. Të regona, so ka qenë sfiduse ose qëfar ndjenje ka qenë me u shkollu para ka shumë vitesh? Po, t'ju them të drejten, unë e kërën këmë fillu të shkojmë shkollë të mesme, në fshatin tim 3-4 nëzënës kemi shkuën, edhe pse nuk kanë pas mundësi të gjithë. Shemëll prej familjes teme, unë e më kënë 5 fëmi kemi qenë, vetëm unë e këmë pas mundësi prindë me më mëqu për shkak të bazës materiale. Do të thotë, ka pas stipendione, po e në konë shumë të vogla, dikush ka pas fat me marë, dikush nuk ka pas. Shumë të ralla e në konë ato që kanë mujë, dikush me gëzu një stipendion të vogël. Kështu që me kalimin e kohës, tani kanë fillu dikush me marë pak ma shumë, dikush ma pak, po thëmë tani me kalimin e kohës kanë fillu mushtu njerëzit me punu, e me atë punë sigurisht me siguru një bazë materiale, mi u mundësu fëmijëve, mi shkollu edhe vajzat, edhe djemët, në mënyrë pak ma masovike. Si dhe mos kjo ka ndodhe, thash edhe ma partë, mas viteve 70-ta. E vrulli maj madhë ka qenë mas viteve 80-ta, ka qenë një farë zhvillimi madhë se fillun në përfshatra, më hapë disa paralele edhe shkollave të mesme në përfshatra. Ajo i dha një impuls të madh, sidomos shkollimit të femnës në përfshatra. Edhe shkolla e mesme ju mundësu në përfshatra, u bo një farë masovizim i jashtëzakonshëm. Normal që mu mundësu edhe baza ekonomike u shtu e njerëzve, për skejt gjitha që u shtu në presionet politike, u shtu në edhe numri madh i nxënësave. Po dhe gjithashtu të zgjodhe shkencën për me studiu. Po... Duke e ditë këtë numër, ka që të vogël të personave që studionin, si që po e të regon që keni qenë ndoshta 3-4 studenta në atë grof në akademi, qësh ka qenë sistemi, qësh keni mësu, a u kone fështirë ose... Ne jem konë përcaktu se gjimnazia tërshemi për gjithë shumë ndajke në dy grupe, në landë shkencore edhe shëqërore. Unë e qësh në shkollë të mesme, u përcaktoshme në... Unë jem konë përcaktu në atë gjimnazi shkencore, të ashtu qujtëni, edhe kur këmë shkone, shumica e landeve kanë qenë në gjunë sërbokrate, mirë po me kalimin e kohës tani u plëtsun me kuadra tona shqiptare, edhe në Shkup e kalova në Akademien Fizikë, Kimi, dhe me ku u plëcu me kuadra tona, kur dole une si diplomum dhe shkollë të mesme, nuk ka pas arsimtarët që në gjunë Shqipe me ligjeruun, bile mu ka dosh 5 vjetune këmë përnua dhe shkollë të mesme si arsimtarët i fizikës, me akademi pedagogikës, e nuk kanë pas profesor të fizikës. Në shkollën e Pozhorani këmë përnu 5 vite, atë fizikë këmë dhënë se nuk ka pas. Bile ka ndodhë këmë përnu 2 ndrime, edhe para dreke dhe mas dreke, për shkakun mungesë të kuadrit. Do me thonë që atë gjithë studimeve tua nuk pas keni mësu në gjuhën Shqipe. Jo, Akademia Pedagogike në Shkup ka qenë në gjuhën Shqipe, mirë po në shkollë të mesme, për shembull, nuk ka pas
deri ka viti 4 kena pas kuadrat në gjuhën serbokroate. A ka qenë e vështirë ti kuptash ato termet? Po ka qenë, natyrisht e vështirë, ka qenë, po starti ka qenë i tillë, e tana me kohë, zhvillimi, janë zhvilluar edhe kuadrat, edhe kemi bën kuadrat që sot po shihen veç edhe rezultate që janë mëri. Gjitha fushat janë plotsu, atëherit nuk ka pas, po me punë janë mëri, që kjo që janë sot edhe fatmirësisht që janë plotsu, edhe sot krenohme me kuadrat që i kemi. Janë mërin gjitha fushat, janë plotsu, është krenarit, shohësh njerës të tanë, botën e shkencës, tartit, gjitha fushat, mjekësijës, që janë... Po kur fillove në fillimet e tua me punu, e përmende që fillove në Shkop, a kishtë edhe shqiptarët e tjerë që punanin? Po, natyrisht ka pas shumë, edhe drejtër me thonë, ne jemi falenderu se Shkupi në ka ndimu shumë, sidomos në shkollim, se Leqi na ka mundësuar me kry akademin, për na ofroj ke edhe punë që gjatë studimeve, përveç që studioshme na ofroj ke edhe punësim. Që gjatë edhe i kryshmi studimet, edhe u vetë finansojshme. Aja ka qeni në ndjebes, gjo që shumë Kosovar, kemi studiu në Shkup, po një kosisht edhe kemi punu, me një farmënimre, jemi vetë finansu, se baza ekonomike ka qenë shumë e dobët, s'kemi pas mundësin është edhe pa punu, mi kryo dhe studimet. Po një kosisht kemi dhanë dhe kontributën, jo veç në qytetin e Shkupit, po edhe në rrethin, shumë Kosovar që kemi punu aty në Republikën e Maqedonisë. Edhe me qenë se edhe folja për financat, unë e di që jo mësim dhënë se që keni punu ma herët, ka ndodhë që për ndoshta mësta keni pagën gjithmonë shumë të rjedhshme edhe në kohë të caktuara mës me pas pagë. Qysh ka qenë kjo pjesë, atë ka ro me punu pa pagë? Po, shikoni, me jo thanë të drejten, kemi pas në një vullnet, kemi pas një vrull, kemi pas një dashurin dhe arsimit që me jo thanë të drejten, në rend të parë kemi pas punën, vullnetin edhe moralin me punu, e nështë në rend dytë ka qenë paga. Edhe gjithëherë në ka majtaj vullneti për punë, dëshira për punë, morali, entuziasmi, e dikura vonë tani normal që kërkesat, familja, fëmit, baza ekonomiket, në ka pak, në ka brejt, në ka dëtyru, kuptuot, mu more dhe me atë pjesë se jeta, pa paga, pa unë shumë e vështirë. Në ka balafaqu me problemet e jetës. A ju ka prik një kodë gjatë këj problem? Po, shikoni, arsimi ka pas probleme financiare si gjithëherë që si kurse edhe sot, edhe mas luftës, bile pëndodhin, po eshin edhe ju vetë, keq pi përjetojmë edhe këto grevat e arsimi që pëndodhin, po qka me bo jeta i ko, ato sfidat e veta, po mendoj që arsimi gjithëherë ka bajtë barën shëshrore në ashta, muj me thënë një matëran, po prapë, ja kemi dalë disi. Një kontributi madhë duhet, sigurisht edhe prej mësimë. Po, duhet me marë parasysh edhe pasarësit e tanë para 136 vjetëve, kër kanë punu shumë kushte matë fështira se na, dhe kanë dhonë shumë atë e për arsimin, themelimin, e shkollës parë Shqipe në Korçet të tje, edhe ja kanë dalë, na duhet të vazhdojmë, është misioni shajtë. Një të ndinjitet. Me ndinjitet, me krenari, na duhet të vazhdojmë. Falë Zotë që në vkallon mundësia dhe pa e vazhdojmë. Edhe besoj edhe gjeneratat tjera dhe të vazhdojmë. Pikrisht ashtu që është gjeneratë mas gjeneratë duhet punohet. Mirë po, duke qenë prezent në kaq etapa të ndryshme të arsimimit, kur ke qenë vetë student, pasaj mësim dhënës, edhe ta shush e thënë fillim që e shepa ka shumë sistemin e mësimit të nipave, të mbesave. Qësh po duket kjo dalimi në tre etapa të ndryshme të arsimimit? Po, shikoni, une në periodën time e shoh ka qenë i lullëzimi jashtë zakonë shumë edhe nuk ka qenë një rilindje madhe arsimit. Nuk e di, ta shpeshof pak teknologjia
ka avansu shumë si në gjitha fushat, jo veç në arsim. Mirë po, po më duket se sikur nuk peshfrizojnë rinia mjaftu shumë atë entuziazëm, ato mundësi që i pi ofron teknologjia për zhvillimin e arsimit. Atëre nështë ka qenë me e vorë, fo naja mirë po morali dhe vullneti ka qenë jarëzakon shumë. Njerëzit kanë jonë mundu në zënësit me përfituën, s'kanë pas shumë rrugë tjera, nështë ka pas një lapsë dhe një fletore, nështë një libër është barë dorëm dorë, mirë po është frizu maksimalisht. E sot kanë mundësi internetin, kanë çdo sen që kitë pa njohur, nështë edhe vetë profesori nuk e di, po ki mundësi në Google, ki mundësi ku e di se në qëfar teknologjie me lypë, edhe me zbërthy, me komentu, me gjithë komentin, me gjithë gjitha senet, edhe mu pasuru me dituri pa fond, pa fond. E atëherë në kontë limitu me senet, mirë po, vëllet jo konë i arzakon shumë, vëllet jo konë i arzakon shumë. Atëre kemi organizu mësime plotësuese, kemi aktivitetet lloj-llojshme, kemi... E tash po më duket pak si industrializimi, si kurse pizbeh diso sene. Sigurisht që tash ko format të ndryshme për me arrit deri tek literatura mësimore, po pse po mendon që po vjen duke u duket se po më duket se teknologjia pak po bën individualizimin e njerëzve pak sikurse po mbyllët ai po shkfutet ai që ka qenë masovizimi sikurse po ikin kolektivitetit njerëzit sidomos nxënësit që organizojshin kruzhoke ndryshme mbrëmje aktivitetet ndryshme shkollore, pak po më duket se po organizohen. Nuk e di tash, a është fajte, arsimtarët është fajte, apo mbizohen. Edhe një dukuri po më duket, nashta edhe ajo është, për pare ka pas dallime sociale shumë ma pak se tani. E nashta edhe ajo është faktori kjo që po ndikon, për para dallime sociale, jenë konë, pak ma të vogla, nuk ka pas njeni ma i vorfë, njeni ma. Kanë që nga forësit aty këtu. Se po edhe në veshmbathje, edhe në standart jetësor, edhe në furnizim me tekste, edhe shumë sene kanë qenë para forësisht e njejta, para forësisht, po themi. E sot, po më duke t'jën thellu këto dalime sociale, gjo që po shprejnë edhe në disponimin psikike dhe sociologike dhe social të nëzënzve. Nashtë edhe kjo një për e shkaqeve që po e shprejnë edhe disponimin edhe në pun, edhe në karjer, edhe në shumë sene. Po kryo në shkënje me një farë forme. E po se di, tashtë e nashtë apo e shprejnë. Tash për shemë njerëzve po i pët mundësia me shku me studiu jashtë, me mësu jashtë, me... Po më po ka mundësi me përdor kulikullat me po dhe botës shtetev tjera, po ka programev tjera, atër nuk këna pas mundësi, që ato që i kemi pas, që ato e në konë drejt e djel me një fjallë. Po. Nashtë edhe ato kanë e bojnë dhe vetën, pe ngritin ma shumë individi se sa komplet shoqërien. Nuk e di, po thëmë, mirë po prapë, nësi generatë e vjetër, ju dëshirojmë, i përgëzojmë rinijen, që ta shfrizojnë këtë mrekulli teknologjike që pëndohë kohën e re. Se dhe po e mundësën dërit të arritja e punës shumë a latësës atër. Pa tjetër, tash, shemull, lënda fizike, shkencët e egzakte, banë eksperimente, banë, tash kanë mundësi njërë shumë detaljume, shumë kompjuteri. A këni pas mundësi edhe atër me bë eksperimente? Atër e kemi pas, por shemë do shumë ma njërë thjesht, e këmi banë cila është pozitive, cila negative, rrima, plusi, minusi, më thotë, tash bateria, është bateria, energjia kimike, energjia elektrike, burimet fizike, burimet kimike, atër në konë gjona elementare. Jo mundësi për me hitë, dhe diçka ma e thellë. Disa sene bazike që kanë mujtë me, po, ose do sene që me njuftë që janë gjonat natyren, mu përbol me sene praktike, që do të di që kanë posë kontakt, po edhe e ka qenë një bazë e mirë,
me njofë çka është natyra, me njofë çka reale, çka imaginare, çka e vërtet, çka mundet, çka... E satë kanë mundësi pak ma mu thellu në ato sene, ku shedan. Mirë po si e mnu si përbashkë dhe gjitha këtyne seneve është, se në qofë se në zënsi ose e donë pa e dashtë një profesion nuk ka rinë sukses. Qëllë si suksesit është vetëm dashuria ndaj një profesionit. Shumë e vërtet. Pa e dashtë atë profesion këtë është. Do të thotë puna, po puna do të me posë motivacion. Për me posë motivacion, do të me dashtë. Do të me dashtë, definitivisht. Po karriera jo të në arsim, zgjati për rreth 20 vite. Po, 20 vite. Pse u largove pastaj nga arsimi? Po, u largova se edhe arsimi e do një freski. Do në shëndet, për me qenë në form, për me qenë i sukseshëm, për me dhonë produkt kvalitativ, se edhe njerëju e ka një farë freskijet e një farë moshë, si sportistat, nëse s'ki kondicion të mirë, së në lunë ligën e parë. Oshtë pak si e dhimshme me thonë të realitetin, po aty, oshtë. Se edhe njeri me kohë, edhe aty duhet aktë qësh me thonë kondicion fizik, edhe fizik, edhe mendor, edhe psikik, edhe krejt. Se edhe njeri dikura i shterët energjia, si do që tjetë, na mujna mësme. Edhe përbekon i sukseshëm, po jo thonë drejti duhet se pregaditja fizike, me koni frest, dikura fillojnë njeri ju pak e mundojnë problemet familjare, smundjet, ka dohalle që pas taj unë kisha një mundësi tjetër, më dha një jetë, më mërësha me një biznis, e pashë që marë syshme, më marë me qatë biznis, se sa mësë me shku në shkollë, e gjitha vetën ma mirë atje dhe... Do me thonë, mundësi të ofru më kodra tjera, më shërë më zavënsu ma mirë ata, mësë me e gjitha vetën mas mirë atje, me gjithse, së da soj dite dhe pas kësoj moshë, ëndrat e mija i shohë gjithëherë me ditarë të ndorë. Thotë fjale a popë dhe në kongë popullore kënohë, thotë dashuria e parë nuk harrohët. Shto që unë e këmë dashtë dhe gjithëherë du arsimin, bile, kërëm konat zenitin e kohës time, thosha shumë bre po zgatë nata, e su po qërën herët me shku në punë. E ka të shumë dashuria dhe pasion e ke pritë. E këmë pasë parim mjetësorë, bile, kurake dimri të borë, unë isha ma herë se thështë s'ka autobus, po vanonan pësim, e këna pas një regullë që asisoj, këm pas qef me respektu gjithë erarin e punës, se ku me ndu se arsimtari është, përveç që me spjegu një sjenë pësi more, atërë është dashtë me qenë edhe model, si në veshje, si në sjellje, me reflektu një model. Do të thëtë keni pas edhe ma shumë kriterë sa i përket etikës në shkullë. Atëre etika, aty deshta medal. Arsimtari përveç që ka përqu, ka zhvillu një sjellje mësimore, ai ka përqu edhe edukatë, sjellje. E sot pak është brengose, nashta kena metë pak tradicional, kena metë në drejtimin, sot atër ka pas një etikë, edhe në veshbathje, edhe ka pas një sjellje, e sot, pse di, arsimtari pak, se di, nuk i përmbahën shumë fort. Do të thëtë, me ndonë që i shkon ma mirë me qënë akuma prezenta e etikë. Nuk reflektojnë bolë në etikë, jo dohën pirja, jo kafiqë, jo ajë tjetëri, jo kjo tjetëra, na jemi rrujt atërë, më të ndrejtën e këna pas një farë, e na mundu me majtë një rënë. Një regullë. Të tëtë nëse krasujem këtë ko me atë ko, për shëtë që shpri pak nësisaj përka kësë koa. Demokracia pak, mësë me thonë, nështëta unë shtete për me thonë, veç i ka qërodit do sene, edhe të këtë nëzënsit, po edhe të stafi. Po, ka vend për përbërsim, gjithë kënë. Por gjithëse se prapë është pozitive që kanë tash ma shumë mundësi për me u shkollu edhe punojnë ma shumë njërës. Do sen që vjen e re, është
A kishën atë ku edhe femra që japnim semësiq, është tash arsime shumë intensive? Patjetër, ka pas shumë femra, gjithka sigurisht, se u bë masovizim i madh i shkollimit, edhe i femrës, edhe i meshkujve, pat shumë, edhe mirë po tani u bën qatër para luftës, u bën të ato ndryshimet politike, u bën të rësni, u bën që regullime, mirë po energjia arsimtarve i bën bal atyre të rësnive politike, që regullime politike, e përbalun me presione politike, me ato edhe ja dolëm skejt, disi, ja dolëm skejt. Ta një herë dhe ato ngjarjet e luftës. Po për tëri sa e shpalo se kit atë dashninë dhe pasionin që e ke pas për punën, a e kështë me ndu pastaj mas ju shkëpute prap me u rikëthy arsimet, prap me u rikëthy në këtë profesion, a kështë oferta ose kërkisa të tjetër, këm pas oferta, mirë po e pas që erdhe njerës tri dhe nuk u ktheva më, se ma mirë thash ta vazhdoj qatë rrugën e dytë që e mora si një rrugë biznesit edhe ne ta vazhdojnë tretë. Jëm krenar që sa këm punu, punova me respekt, me nderë, mija mi e transmitova qatë të vajzat e mija, sa dikom vajzat... Atë pësja dhe për këtë pjesë, e ke trashigu edhe të pasarset e të profesionin. Vajzat e mija nërsimtare, kanë bo ka 20 e sa vjetë për voj, nërsim, jam shumë i lumë të që më kanë trashigu në atë drejtim, edhe djemë të mesat gjithashtu janë profesionet e tyre për kace, gjo që janë për shdo lavdatë. Mirë pa i rekomandove të ta vazhdojnë arsimin si profesion? Jo, po ato kanë pa... Apo ishte vetë zgjedhja? Ato me vetë zgjedhje, kanë pa të mira aty. Po. Kanë pa të mira, edhe e kanë përzgjedhë. Besoj që nuk janë pendu se ju ka ra mirë. Edhe a mund të themi që po e të regojnë potencialin e juaj saj për këtë arsimin? Sigurisht se po. Po shijen rezultatet, mirë ju ka ra. Sa kërkojnë dhe njarë këshilla për i teja për profesionin? Konsultohemi shpesh edhe shumë me kënaqësi, sidomos me vajzën time të madhën, aja ka të njëjtin profesion që këm pasë une, bile shmallë në profesion kur bisedoj me te, për disa tema në fizikë, kënaqëmi të bisedu në profesionin tem, bile mallëngjehna shpesh, lidhër me disa teste shkollore, disa pytje, disa... relaksona, bukur mirë. Mujna me të shujtë, do me thonë si bisedën e preferume. Pa diskutim, shumë herë. Cila është kërkisa ma shpesh që ta bojnë për profesionin e ty në simsim dhënse? A kondë një kërkis në veçanti? Pa, kërkisa zakonisht janë qyshke kaluën me provimin, se atër i lash për edhe në provim. Në zënësit, po, ka pas provim me shkrim, ka pas, po, teste ka pas, në është me dhe në teste, po, mirë po, njëherë i marshë me ato testet, njëherë, dy, të një provimi me shkrim, dhe ushtrojshin dhe tyrat, i kryshin. Po, edhe gjithashtu me qanë se prap i ripërmende në zënësit e to. Pa. Cilat janë disa momente që ti kështë mbajt mend me nëzënsit e to edhe që kështë mujt me indominive këtu në Glori? A këndë një moment në veçanti që e kujtonë? Unë dërisa këm punu, e këm pas një kriter që kur së më hikët, e pa të më kryu një opinion të nëzënsit e mi, që e më dalke nëzënsit mu përgjesh të drasa, me kryu një detyr, ishte puna e vlerësimit, u kryu një opinion nëzënsit kolekët e tyne e dishin se që përsa ma mësun kriterin e vlerësimit. Unë s'kish nevoj me vlerësua, ta e vlerësojshin. Ta zomi 3-3-3 ose 4-4.
I kry ke dy detyra tre, une nuk më isha mik opinionit, me thonë, kë e meriton 5 ose 4 ose 3, ata vete vlerësoshin nxënësit. Pse? Ma mësun kriterin. I kryti pi 3 detyra 2, o, kë e meriton 4. Ose i ndimum detyren e 3, atër kë 4 ose 3. Ata u kriju, unë s'mu isha tash, unë meta në shërbim tyre. Do me thonë, ke qenë shumë bashkëpunus me gjithë në zënëset, jo me u kriju ajë gjykime, nëse apone të drejtë ose të pa drejtë. Ja. Ata u kriju në asë i ambienti që vetë në zënëset e vlerësojshin kolegën ose kolegën e vetë. Po. Ashtu u kriju opinioni. Pse keshme një bashkëpunit jashtëzakon shumë? Edhe ata tani bëshin garan me zveti. Edhe dishin vetë s'kish nevoj. Edhe ka të rëgu pasaj ma shumë potencial. Po cilat kanë qenë emocionet ma të mdoja me nxënësat? Po për mu ishte kënaqësi aja forme bashkëpunimit me ta, pse nuk mbajsha që fregu, mos pja boj dikuj pa drejt. Kështu isha ndërgjegje shumë i rahat shumë. Po. Pse ata e vlerësojshin. Edhe sot e kësaj dite, kur takohna me nëzëns, ishë nëzënsit e me... Dhe shta me të pytë të takohesh ndo njëherë. Pa tjetër, tash sa shpesh kur levizi me makinë, ose shkojnë në për restorante, takohna në vende publike, ata më respektojnë profesor, arsimtar, se tash ata jo njerës të rritu, njerës funksione, ka mjek, ka inxhinier, ka politikan, ka... Sigurisht. Jo njerës respektushëm, njerës që me të vërtet kanë shumë respekt edhe gëzona se unë isho si produkt që kanë kalu edhe në përdorën time, në përdorët kolegëve të me, po, e kështu me radhë. Edhe me qenë se po flatë për momentet me ishën zënësit e to, unë kam hullum të pak edhe kom arrit me gjithë dy ishën zënës to, cilë ta kanë dërgu nga një mesaj. Faleminderit. Edhe unë po i lexoj tash për ty. Fadil Halili thotë, është privilegj për mua mesazhi për profesorin tim të dashur, i cili është një shembull i mësimdhënësit qembullor. Respekt për profesorin dhe familjen e juaj. Kam nderin që më ka dhënë mësim, profesori Ali Sahet ishte ndër profesorët më të mirë. Gjithmonë kishte qëndrim korrekt me nxënës dhe ishte shumë real gjatë notimet. A më vonë mend Fadil Halilin? Përshëndes Fadilin, agronom me sa dinë është. E përshëndes Fadilin. Edhe gjithashtu të ka përshëndit ty edhe familjen tuaj gjatë mesazhit, edhe gjithashtu unë rash në kontakt si shtash edhe me një ishë në zënës thëndin, i cili ishte Sabri Zeynullahu. Unë si ishë në zënës i Sabri Zeynullahu, e përshëndes shumë profesor Ali Said Zeynullahun dhe kam kujtimet më të mirat që kemi kalu së bashko. Ishte një pedagog, profesor me karakter të veçant, me etik punet të një mësimdhënësi që punoj me vullnet dhe pun të palodhshme, që edukoj shumë gjeneratat të shumëta edhe në korat më të vështira që kemi kalu ne si gjenerata. E falenderoj me zemër kushëririn i shprofin tim Ali Sahet dhe i dëshiroj shëndet të mirë në jetë. Faleminderit, gjithashtu edhe unë e përshëndes. Që po duken këto mesazhat që ti ka ndërgu dy persona që... Ne falenderoj, pa tjetër, po. I ke eduku dhe i ke japë mësime për fizikën. Sigurisht se po. Po tash këta janë personalitete, njërës familjar, njërës të rritu, njërës. A i kështë e pri që janë ka që falenderuse dhe sot pas ka që më kohësh? Po tash ti kur të punësh me sinceritet, normal që pritën këso. Falenderime. Pritën. Sot shpesht ai ke takimet me nxënësit? Po, shpesh kur dalë kështu, dalë me pune, pa pune, në terene, rastësistit takoj shumë. Edhe më nalin, kanë qef me bisedu, kanë biledo edhe moshe e bënd vetën, është edhe i harroj, prezentohen, kanë qef më tregojnë për kalume në tyne, evokojmë kujtimet të mira, është kënaqësi e veçantë.
Edhe me qenë se biznesi ëtë që te e nise për para, do të thëtë pasi e u shkëputen nga arsimi, vazhdon të egzistoj ende. A kinto një zhëndzënës që ka rritë, ka një biznes edhe ndonjarë ki bashkëpunime me to? Po të shumë e biznesi le kom lënë, mirë po djem të vazhdojnë, ata bashkëpunojnë sigurisht, se une të shumë penzion. Po. Edhe ata punojnë, bashkëpunojnë sigurisht, bashkëpunojnë, se une sa kom punu, kom pas një biznes me agromekanizëm, mjetë bujqësore, biznes bujqësies, kom pas edhe me ish nxënësa, kom pas që për shembull ky Fadil i është agroinxhinier i bujqësies, kena pas. Edhe sot e kësaj dite ky merret me inpute bujqësore, ka një herë shkoj blej preparate e kësisene shka vynë, edhe shro, me knashti. Me gjithse shumë e bukur më t'i dërgu këto mesazhe dhe mu të regu kaq mirë njës, kaq falenderu, sepse asë njoni nuk kanë hezitu asë pa kur onë njavë kom kërku mesazhin për ty. I falenderoj. A i kujton 7 marset me nëzënsit e të në atë kohë? Po, sigurisht. A në atë kohë i kena, ma pak i kemi kujtu, se jemi konë, na e kemi ditë si ditë e mësusit, po, neve kemi punu me punë, gjatë punës i kemi përmenë si feste mësusit, po dikush ka prunë e lule, njërë simbolike bashkurt. Po, jo që ta ketë rëndësin, do shtë jo, të festime që pasat. Jo, se s'kena pasë, po ma mirë që ashtu që i ka qenë, nuk kena hub ditë punë, vetëm e kena përkujtu si ditë po. Festive. Cila do të ishin këshillat që i apte për mësimdhënësit e rinjë? Po, mësimdhënësit e ri duhet me marë mas pari si mision humanitar, si shumë i shtrejt, shumë fisnik. Duhet në rendë parë ta kuptoj pëse kë është mision që për cilët generatë mas generate me marë detyren me shumë përgjithsi, jo me këshyrë mas pari anën parën, po me këshyrë misionin që e ki, edhe me marë me përgjithsi të madhe, me punu me moral të lartë, aq që nuk e donë mës me marë me një fjallë. Në rendë parë me pas përgjithsi, jo me qitë parën, me thonë bazën materiale, nëse donë parën e ta gjona e misionin tjetër, jo se kjo është shumë e ndishme kjo profesion. Sigurisht. Fati madh është ajë që është në këtë detyrë, në këtë mision, po është shumë me përgjësit mlaja. Shumë me përgjësit mlaja. Se këtë bëjsh me fmi, këtë bëjsh me gjeratë atarshme. Edhe amësime që të përcjelin gjatë gjatë jetës. Po, sigurisht, kjo është endishme, nuk është një maqinë e prish e qetë për serijës, po këtu këtë bëjsh me një njeri, këtë bëjsh me një gjeratë, këtë bëjsh mund është me lënë pasoja shumë për mëdhaja. Pra ndaj, kisha me lutë gjeneratat e ardhshme të arsimtarve. Që thot fjallë a poplit, tri herë të mendohen, një herë të përcaktohen. O dojnë me punu, o s'dojnë. Sigurisht. Se nëse nuk e donë këtë profesion, mos u përcakto. Ikë. Se është shumë human, shumë fisnik. Edhe nga këshillat për mësimdhënës, gjithashtu kisha dish me ndoa edhe një mesaj për nëzënësit studentët, ata cilë po përgatit të nëzënësit. Në tjetë respekti i dyanshëm, edhe nëzënësit në të respektojnë arsimtarët. Neve në kanë respektu i jashtë zakonisht shumë. Respekti ka qenë ashtë edhe motivi kryesor që edhe na kena punu pa u kursy. Na shtaj kena kalu shumë vështërsi falë respektit nëzënësve. Pse qaj respekt nga ka motivu që neve i kemi trajtu pikrisht si kur me qenë fëmi tanë, definitivisht. Pra ndaj, kisha me apelu edhe të nëzënësit se thash edhe maherët teknologjia me një farë mënyre bukuri ka
mos thëm i ka qartë, vetëm i ka dezorientu kogjë shumë. Me një farë mënyre, mos të abuzojmë në teknologji, ne të apordorin në mënyrë pozitive, jo me abuzu, se pilargojnë për vlerave njërzore. Teknologjia nuk ka emocione. Ne ta vlerësojnë arsimtarin. Ne ta kuptojnë drejt. E tani, edhe arsimtari kuptojnë drejt. Se arsimtari ka emocione. E kompjuteri s'ka emocion. Aja është teknologji. Po, shpresoj që mesazhi po edhe këshillat e tua të shkojnë në vendin e duhur. Dhe është zoti. Edhe të kemi një sistem të arsimimit sa më të mirë. Unë të falenderoj shumë që sot ke qenë pjesë e Glorit, ishte kënaqësi shumë e madhe me ndokat shumë momente të kaluarës edhe me folë gjere gjatë për arsimimin. Të shpresoj, mi falenderit juve, respekt. Faleminderit shumë. Shikues dashur, kaq kishim përgatitur edhe për edicionin e 7 marsit. Unë e shfrytëzoj që edhe një herë t'ju uroj të gjithë mësimdhënësit që po na ndjekin dhe gjithashtu falenderoj edhe Barbanas Glla, e cila është për kujdesur për veshjen time. Miru pafshim dhe ja kalofshin një ditë sa më të bukur.